Jumir, Jumir-Jadu. Está em taxa para aprender junto Jumir. Paco Mavano tem 2021. Jumir-Jadu, Moni, se me divertir e passe de mim, extra. Se não estiver em Tanavena, está aqui. Catastrofe! Eu venho de uma, para provar uma é financeira gigante com uma tira. Eu e passe de mim, ex. Par excelente. Jumir-Jadu, que é que Runi se me divertir, está lá. Original de Lenissa. Original de Lenissa? Oh! Ai, oh! Miro Porsche é Tanat Mira, não é? Não tem nem isso. Por não? Ela me pediu, não é? Tipo, o que é? Juli Cuxi. Juli? Juli Gheja. Gheja? Juli Gheja. Por não é? Se eu quero uma estrela, se eu quero uma estrela, eu encontrei a Sicília. Mirë po gruja kuristike, në lokë në fletë e veta, edhe mu me bëjke trela, për mu do pasin. Kur da një, edhe shë? Që sovjet, më të sigur shumë. E, unë jakë më një zemë qysh kështu, që pëtë ka bërë. E, para se, me, e, qysh kur kanë kënë gjonja, për lica, se më të se nuk e dhja e gjeni, për para kështë kënë për lica, ka të bërë keq shpenia, bolita, tana. Mirë po, kur filloj njëri me full, unë jë shumë kjesht kjo një farë metaforë, kjo një loj kritike, që da kik, gjoja s'ka të full, se ka të full për pora, që da kik, gjoja e ka nërë mes me full, kur e ponë se njerëzimi filloj me full pa lidhje, e kjerë gjoja thanë ja në mojë, në më thonë, një aplauz për gjojnë bëti. Bravo! Për të ndërën sakë burë, dhe kohë kështë burë një burë. Burë një burë? Atë jemë qatë u të në qeca të kjerit, për më si mërë një putin të. Pa njerë shumë një përë. Mirë bashëm, shumë të.